بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أن جمعنا في هذه الليلة بإخواننا، وأسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد. Pas falendrimin dhe Allah të madhruar dhe salavat e bidërguar e ti, e falendrojmë Allah në zeli cili në ka lecu që të bomi në këtë ndaje dhe bishme, për cilën e lusëm Allah që të na jetë begatin të dhe të përfitujmë ne dhe të gjithtin. Nabda bi kelima jesira an al mëdhuar lëdhi je të këllëm fi akëtër në nësë fi hadhe dhe. Pikës pare, përja fillojmë me një temë për cilën shumica njerëzve janë tash të angazhuar me të, pra është çështje aktuale. Wajib al muslim tijah korona. Çfarë është, kjo temë aktuale është pra, si që dini, çështja koronës. Çfarë ka obligim muslimani karshi kësaj çështje? Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala, e kod. Ibn al-Qayyim, djetar i madhë, ka thënë. Kull man qaddar. Çdo kush që qëtë për para diska. Khaufahu min shej ala khaufihi min Allah, khawafahu Allahu. Jani, të khaf min korona, akthar min khaufik min Allah subhanahu wa ta'ala, korona të sallat alik. Kër Ibn Kaimin këtë thënje jetë një regull, në cilën thot, çdo kush që jetë për parësi frikës, da i dikuj tjetër për para frikës dhe Allah, Allah zetë do të afriksoj për mes asojnë qështje. تخاف من الله فيكسو بري الله تاخذ بالاسباب لا اشكال ما ليش خالص نو كو بروبلم يعني عدم الاختلاط بالناس وكذا هذه الامور اللي يقولها الاطباء شكوتت سيتيان مش مو برزيمه ناس ولا جراتيرا سي برمندن ميتك تقول الاذكار الوارده عن النبي صلى الله عليه وسلم جراشتو برج كثير شكوتا يمر شكوتت ما بركويتو الله ذكر من جيس برمس مثلا تقول اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق اي مكان تنزل فيه اذا قلت هذا الدعاء لا يضرك شيء فرشابون بري ذكر الدعوه تش برمندن كيت اسبيكت اس لوتيا محمد صلى الله عليه وسلم اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق كركاي مبرويتيا م فيالت افلوتات الله تش تمبروين غاكيسه اسوي تش كاكريوا Kushe thotë këtanë me një vend që zbretë, nuk da t'i bëjtë dhe mazje. Fis sabah, o fil mesa, të kul thalatë mërrat. Në mëngjes në mbrëmje, e thu tri herë këtë. Bismillah, alledhi la jadhur ma ismihi shej, fil ardi, wala fis sema, wa huwa s-sami'u l'il. Të kul hadhe të dua thalatë mërrat fis sabah, wa thalatë mërrat fil mesa, bi idhnillah, la jadhur rë këshej. Pra, këtë dhikrën në vim që do t'a përmend shejha është mirë me thonë tri herë mëngjes në mbrëmje. Aja është bismillahi lëdhi laja durru me asmishën të ardi wa lati semej wa semjur alim. Me emrin Allah nuk në bëndëm asja se që jënë tuk dhe aja është të dëgjam dhe din. Alladhi laja së të tija një ahfadha l'adrija. Jadru Allah subhanu wa ta'ala. Aja që selim nuk ka mundësi që të mësaj përmen që këtë lutje, s'ka problem lutët ashtu, në gjuën e ratë lutët, ngri dur dhe i lutët Allah. Ajdan indena mas'ala muhimma. Po ashtu e kemi një qështë e tjetër mërënësi. Ahlë gjahilija kanu ja itaqidu anë në marad hua lëdhi janë teqid bi dhati. Po ashtu e kemi një qështë e mërënësi, aja është njerëzit e ignorancës, e kam pas bindja që smundja shpërnkullet vetë vetë ju. Wa li hadhe kalën nëbi sallam, la adwa, ja'ni la adwa muathira bi dhatiha, aradën nëbi sallam anë jubtil i itaqadë gjahilija. Pra, profetës sërë Allah sëmë për këtë arsye ka deshtë me rënu këtë destytni të njërancës me thënjën e ti që ka thonë la adua, nuk ka smundjen gjitëse, pra e ka pas sënimin smundjen gjitëse që kam pas besimin njërësit të njërancës. Ma e thbat kaunën adua sebebë lënti kare nërët, lakin be idhni la. Duke pohu që smundjet gjithë se egzistojnë, mirë po, atë nuk shpërngullin vetë vetë, atë shpërngullin me lejën e kryusit. La neskhar, la nestehzi, la nelab, jani, ba'dhe nes tërsil eshja, fiha dhahiko, fiha lajb, la. Pra, mës të marrëm këtë qështje si qështje shaka, si talje, me përhap në përvjetës sociale. Hatta me al-kuffar.
qoftë edhe me jo besimtar. La bud an aghtanim hadhihi al-fursa fi da'wati al-kuffar. Kët mundësi do të më shfrytëzoj për me i thirrë jo besimtar. Taqul lahum adkhulu fi al-islam ta'allamu hadhihi al-adhkar yahfazukum Allah subhanahu wa ta'ala. Duke ju thënë atyre futnë në këtë fe, mësani për kujtimin e Allahut që të mbrojë Allahun nga sherrri këtyre smundjeve. Hadi fursa azime wallahi li da'wat al-kuffar. Kjo është një mundësi shumë e mirë për me i thirrë jo besimtarët në punë islam. Aidan ba'dha an-nas yu'alliq hadhihi al-ahdath bi sanat 2020, yaqul hadhihi as-sana kadha. Hal aidan min al-jahiliyya. Po ashtu një çështje tjetër që lidhet me ignorancën është edhe që disa njerëz këtë çështje e virusit e lidhin me vitin 2020, pra me vitin 2020. Aidan al-an al-faraq عندنا فراغ كبير جدا ماذا تصنع ني problem tjetër që është po ashtu aktual është se tash njerëzit kanë kohë të mirë shumë kanë kohë të mirë shumë edhe nuk po dinë çfarë të veprojnë اغلب الشباب هدانا الله يا اغلب الناس الان هذه اوقات الفراغ يجلس على هذه الاخبار وعلى كذا problemi me shumë njerëz që këtë kohë të mirë nuk e shfrytëzojnë gjëra të dobishme, po e shfrytëzojnë gjithë kohën në për rrjetet, në për lajme, kështu me radhë. Al-an anta tara amamak ahdath ka anha qariba min al-ahdath allati tahduth yawm al-qiyamah wallah. Fa hadha tahdhir takhwif min Allah lana. Kayf najlis ala hadhihi al-ajhiza? Kjo gjendje aktuale globale ta rikujton pak a shumë edhe ditën e kiametit. Këto kjo hutia njerëzve, si ka mundësi ne më kësir aste me u fut, me izolu vetën e për telefona. Hadhihi fursa l'an fi hifdha Kur'an, të hifdha Kur'an, të stati fi hadhe l'wakt, vallah. Kjo është një mundësi shumë e madhe në këtë kohë me shfrytëzu me Kur'an, me mësu Kur'anën. Të salli të këthir min as-salam, an-nafile lillah të salli. Me u falë namazën na fila, atë ma shumë, sa më shumë, namazën vëndetare. Të akhtim me dhe në sahih al-Bukhari. Ta lexosh sahihun e Buhariut. Fa ante madha tasna? Tunawwi' baina al-ibadat hatta la tamal. Ajo çfarë është e mençur dhe udhës është që me bë lloj-lloj adhurime, që mos me të kapë në tenia, jo vetëm një adhurim me bë. Ta qul hadhihi mathalan ijaza, hadha al-fara, urid akhtim fi kitab at-tauhid, asma' li sharh kitab at-tauhid mathalan. Për shembull e merr librin e tauhidit dhe thot, unë dua ta mbaraj këtë me koment. E merr edhe në dëgjam komentin dhe e mbaran kështu. Nësë sa'a, ba'da nësë sa'a, të shtëgjë bi qiraat al-Qur'an. Pas gjysë ore, ja fillon me lexu Kur'an. Nësë sa'a, thumma të shtëgjë bi salat. Pas gjysë ore, ja fillon me fal namaz vëlletare. Nësë sa'a, të stëtiq të allim al-aulad. Pas taj gjysë ore në tjetër, mund të mësësh fëmijët. Limadha la nastaghil hadha al-waqt thamin. Përse nuk po e shfrytëzojmë këtë kohë? Kjo kohë është shumë e çmuar. Subhanallah, kana as-salaf fi hadhihi al-awqat yaqtarimu hadhihi al-awqat. Ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, jul mu'allafat Sheikh al-Islam kanet fi as-sijn, la tafarra lil kitaba. Kjo na kujton këto gjendje të këtilla, na kujtojnë dietar tund më hershëm si kanë shfrytzuar këto raste të këtilla, siç është dietari i madh Ibn Taymiyyah. Shumisën e librave dhe koleksionet e tij ka shkruar duke qenë në Burg.